Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Selami është një nga shkaqet e faljes së mëkateve të njeriut. Pra, duke e përhapate, duke përshëndetur me selam, të falen mëkatet dhe gjynahet. Thot profeti alayhi salatu selam në hadith, thot nga gjërat që i falin mëkatet njeriut është selami dhe morali i mirë. Pra nga gjërat që i falin që u falen mëkatet njerëzve është kur ata japin selam, pra kur ti thuaj assalamu alaikum, është një nga shkaqet që të falen gjinafet. Por ndërkohë thot edhe morali i mirë që shoqërohet me selamin. Lizër, profeti alayhi salatu selam na ka treguar se selami është një emër prej emrave të Allahut xhelel xhelaluhu. Dhe ky emër që është prej emrave të bukur të Zotit dëshiron që të përhapet në tokë. Prandaj thot profeti alayhi salatu selam inna salam ismun min asma'illah wada'a fil ardi fa afshu salama bainakum. Thot profeti alayhi salatu selam, as-salam është emër prej emrave të Allahut. Ai e vendosi në tokë, prandaj përhapeni atë midis njëri tjetrit. Pra kur takoheni me njëri tjetrin, përhapeni atë sepse ka hajrin dhe mirësinë e Zotit xhelel xhelaluhu. Prandaj thon dietarët se fjala selam është përshëndetja më e bukur që ka dhe që mund të bëj besimtari. Po çfarë do thotë fjala selam? Pra kur ti përshëndet dikën me fjalën assalamu alaikum, dhe ai kthehet dhe përgjigjet me formën dhe me mënyrën më të bukur wa alaikumus salam, po dietarë se fjala selam do thotë paqe, rehati, mirësi, garanci, siguri prej Zotit xhelel xhelaluhu. Dhe po të analizosh që do thotë o Zot, un lutem për këtë njeri, që Allahu t'ja rehatoj, t'ja stabilizoj, t'ja qetësoj shpirtin e ti, dhe t'i japi ati siguri nga çdo frikë që ai mund të friksohet dhe garanci për çdo të keqe. Pra ti lutesh me këtë fjalë për vllajin tënd dhe për besimtarin kur ti përshëndetesh me ta duke i thënë assalamu alaikum, pra që do thot paqja, mirësia, begatia, siguria, garancia e Zotit qof mbi ty o njeri. Ku ka përshëndetje më të madhe se sa kjo? Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam se selami është një fjalë që i qetëson shpirtrat e besimtarve. Jo vetëm që i qetëson shpirtrat, po është një mirësi për mirësive të Allahu xhelel xhelaluhu kur ajo vendoset tek njëri tjetrit, për cil Allahu dashurinë dhe mirësinë ke këta. Prandaj është një nga simbolet e mëdha që realisht për këtë thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam edhe hebrejt kanë xhelozi për besimtarët musliman të cilët përshëndesin njëri tjetrin me këtë përshëndetje. Nuk ka përshëndetje më të bukur ke asnjë lloj sistemi apo tek besimet e tjera se sa përshëndetja që kemi ne muslimanët. Kur përshëndetemi njëri tjetrin duke u lutur për tjetrin dhe i akthen në të njëjtën mënyrë dhe formën më të bukur me fjalën selam. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në hadith inal yahud la yuhsidukum ala selami wa ta'min. Thot hebrejt kanë xhelozi për ju, për çfarë? Për selamin dhe aminin që bani ju pas Fatihas. Pra që do thot se përshëndetja më e bukur që Zoti xhelel xhelalu ka zgjedhur për këtë umet është përshëndetja selamit. Që do thot se besimtari nuk duhet ta lë atë. Gjithmonë kur takohet me njëri tjetrin, nëse dëshiron, t'i falen gjinahet, për cili dashuri, tolerancë ke besimtari. Dhe ky emër për emrave të Allahut të dominojë tek besimtarët dhe Zoti i lartë madhëruar, të zbresë rahmetin, mirësinë, sigurinë, garancinë dhe çdo gjë të mirë dhe të hajrit është përhapja e selamit midis njëri tjetrit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.